Përshëndetje shqipe dhe mirë se erdhe të një video e re për gaming. Sot do lozim me shokun tim. Emrin e ka Pria, përshëndetje. Gjatë kërherë. Tani kena me lujtë Knockout, këtë lojën që është me pinguina. Do më bëgjojnë? Po. Okej. Jam pak Tani, Jam pak si ka me marrë tryhard kështu, i kjo loja. 1000 kështu, 1000 që janë këto, si janë diamante. Akulla. Prit po hajnë, po akulla. Po hap U, një ka marrë një 2000. Varja. 2000? U, si loja. Më duket se të shoh. Unë jam ky magma. Hajde i bim këtij që është i madh. Po, unë jam ky DJ që ka kështu është me DJ. O da kështu fut njani ka avatarin e vet. Ka ta dy unë si. Do e ndroj së shpejti. E, e, fitu. Edhe unë, a jupi do maj avatarin e Unë po hapi ves nga Saj, këto do të më të mbaj mira. Emerald Queen, nga që po kam vajt kështu Emerald i kjo loja, mora dhe këtë. A është i mirë? Aha, mirë, mora këtë pinguin 2, që janë dy pinguina. Unë po Prit, marr edhe unë jam këtë. të Y, hapi kjo ves. pateto. Oh, edhe mu mra pinguin dyshi. Po të preku kjo me patate. Po, mos bëje që mos të të preki kjo bomba. Ky me djali me Di, këtë di. gjan. E, hangre, krep, krep. Kush? U, e kom fal, më Po për fal. pak isha tura, jo se s'rash. Oh, për pak dërgjujta. Ti mu? Po kush je ti? Po. Unë jam ky, jeshili, ky Ah. Emerald Queen. Ua, i rash një, Të okej, më shpëtova. falë. Të Hajde, të shtyva ty. shpëtova, jo. Jo, unë se ka problem, se unë vrava njanin, po që... Oh, ik, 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 ik. Okej, djem ka iku ta i bluja. Më duket të kër... Ua, ma ras. E, oh, si kja shpëtu. E di. Kush e ka? Mos e kam unë. Mos ma ras mu krejo. Do hedha njanin. Do mundohem. Do mundohem të hedha Do njanin. do mundohem të kap në I një hodha në dy- një. Fitore. Fitore. Lule boje. Edhe pra, kjo video them se ka me dalë shumë e bukur se kena me i hedh pak të tjerë edhe do mundohem me fitu vetëm në të dy. Ty teams që është kjo me dalë. Po, pra. Opa, me kë jeti me blu apo? Ah, jena kundërshtar. Jam i kuq. Vari. Ka problem. Unë jam blu. U, ja thot qof, u, mos shoti me këtë më ashtu ti më ro. I, e hongra. Pse? Në gjujtën. Jena 2 vs 2 o daku. E di, homi. Unë me këtë shokun tim blu edhe kundër dy me kështu të kuqe. E, a do bëjmë shefi ja. ose do bëjmë kështu, do bëjmë ky ushtari që të dish se kush jam. Okej. U, për pak do shkoj Emerald dyshi. Ua, qa fati. Gjungër natë që është kjo. Po, Juggernaut. Unë s'di anglisht, o por ti. Jungrnut. Nuti, Jungrnuti. Pam, pam. Hajde, Isha sa të luta bëjmë të lojën Slap Tower 3 Më pa bo video, ma bote mu Freeze Boss, më shkruajte mu njani Freeze Boss, më shkruajte mu Boss. Ju më boni gjoj najla. Ma boni njani mu Freeze Boss, edhe pra, edhe i thashun, unë jam boss, ti ha brek e kos. As njani s'kuptote gjë, se gjithë ishin tuj me nxia jetën. Por e ditë se qa më shkruajla, tu më qa vesh, se shkova rash. Qa thot kjo herë? Apo, se ka hiq. Jo, më ka bo gjojnë, po ka ta diun ku. Nuk s'ka shkruajt as i kjo. Po s'luaja. Qa kanë shkruajt më burë kështu? Oho, Ajla, you know. Duket se hënë, I jo, nuk e experience është kjo. Kush jeti ky? Ah, ky ushtari harrova. Super fare më daki. Aha, hajt fitoni për mua. Pak nëse marrë unë një kështu akull që janë këto, si lek. Të futëm këtu të praktik. Mos, o budall, është në xhepi meti. Eh, O, o, si quhet se po harrova. këto s'kuptojnë lojën, o budalle, këta budalle. O, jo, mos ai ka super film, o gërdap. Ne, se është këta gabim gërdap. Ma jam vle, mos rrendi tu e shajt. Gjynaf. Nuk kam as me hapë ti ves. Po, pa lefta. Po qa keme bo? Do Hape me një me ves, veza. po do hapë. Le mo po qa. Po, Hapo unë, qa është kjo? Aha, Qa mra, jo, mra i pinguin kështu me ylber. Ylber. Po, mër. He? Cloud Nanta ka emrin. Cloud Nant. Mirë. Po e mora. Cloud Nanta. Po. Asha. Aha, more ka 10% më fatë si motit. Ku e more? Tani kur hapo E create, e create ke kjo open strata shtype? Po. Pak qyl, hajde futemi pak e kjo praktika. Hajde më bërë edhe pak. Apo jo, për të. Fake stream këtu na. O da ma më shef. po këllu. Ama shef avatarin. Dhe shqo, hajde këkom kokë. Igor qa kokë në kokë? A, qa legeni. Hot potato. Hot potato është qitë. A, është kanë kjo, apo më duket mu? Po. The hot potato, she's a hot potato. E kam gjumë duket, e kam pas bo vajzat e klasës të kërcy i herë më duket. Hot potato. Ergo të shëthë, më së më gjuj. Mos më gjuj as ti mu. A më qef do të mesazhi ti mu? O, ma rasi. Unë vdisha vetë. Po. Do marr hak ma. E kërë se e ka i mrapa teje, hiki anash. Po me hika ana shkoj i të ti më dak. Au. I e hëngrëm duket. Jo. Opa, opa. Mos. Varja, humëm në të dy. Hajde futëm në prapë të kjo praktik. Ja, më qef do të mesazhi ti mu? He? Qa the? Gjë pak, shih pak. A më më shih mesazhet. Po, Po apo jo? po. Okej. Po unë thash që jam të bo video, a tham përshëndetje shqipe edhe mirë se erdhe. Oh, ta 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 ta, hajde, hajde. Po ti budallaj. U, në besim, tha. O, Oh, da, mos o, e jemi një të skuadër. Hajde, Jo. futemi, o, do futemi portal. Jo, s'jemi, unë do futemi portali. Okay. Edhe unë. O, budall, ke për të hëngër. Jo. A futi? Të vraftë Allah, kush e bën atje. Se s'kam bo unë. Okej, do të tregosh që të fitosh. Mirë, ai gërdapi që ke ti para me të kuq është Aha. vetë në anësh, që e hëngër. Po ma the pak si me vones, pak fare si me vones. Po që më në qërtu da këtu, kur rinë të shkujt njerëzit që është kë... Se ka emrin se di. Se ka qati, po. Ma nxjerr aty ke dy qatë sa të pa lexuar, më kupto? E hapi unë asnjë qatë. Po pra edhe mua ashtu më del. Nështë janë të shkujt tos na del neve. Ka penguini të mbaj. Ata hajde mbajmë të dy default atë normalin edhe pastaj ose mbaj atë qa bjeke, atë të shënoshtin edhe gjasme se jemi nuba. Po, fi. Jena nuba gjasme. Po kena me i myt. A që janë të bo këto? Hajde budalla, vravi vetë një me të kuqe. Një kështu, një ekipit kuq. Edhe më ka fitu. Qa i shoni, kuqa blu? Ishe i blu. Ah, okej. Më thënë ra bluja, se kanë që vetëm një i kuq me qenë. Ndoshta krerë, tani po shku më një likes, do bëjmë një vlog bashkë, do bëjmë një vlog bashkë. Me bicikleta, do marrë edhe unë një telefon, se s'kam telefon për momentin, se e kam thy. Edhe pra, Do ta di po më kam vjedh bicikletën, se për ato që nuk e di më kanë marrë bicikletën një gërdap i mutit. po, kurse unë e kam kështu që bicikletën. Edhe pra, kena me dal, dhe unë do vë i mask, kurse ti o krerë bën ai mask me bluzë. Se unë kam një mask, Jo. dhe mos ta nxjerrë fytyrën, a kupton. Edhe ndoshta Okej, pra do marrë e kam një nga këto që vjen te bicikleta që të të mbajnë telefonin, po kamerën nuk do ta kthejmë më shumë nga vetja, do ta mbajmë më shumë nga rruga, se do ec me bicikletë. Po. Ose ndoshta ose ndoshta do bëjnë ai kamerë. A je ti okay? Do jetë në vend, Po, jam unë të kërë. Duhet me te dhe kërë, qa me bo. Po janë që po ndoshta mund të hedh unë ti. Fix. Ej! I ka vetëm, pa më hethi. E di. Dhe më thënë një dy palla këtu, me sigurisht do i hedh. O da këta fati kena pas Po në da, po si ku celebrate. tikin, po si ku tikin mrapsh ato? Ah, se janë ca budalla që shkojnë mrapsh. O kredo, to, jo, kesh këtu. Futja kokën kokë ti me lava. Ik mora ne jam ku do i kokëm kokë, ai më mirë iki kështu, edhe. Po ti ma, Hajde, ato kokëm kokë. E, budall. Ashtë tell. Thashën, i ke kokën kokë, jo. Po ndoshta mund, po pra, po doja ti ikja, po harrova që jam më shumë i madh. E, harrova. Ma dy cinka. Ai, Emerald jupi. Lumt. Po, Hot na Emerald potato. Dyshi. Hot potato. Potato. A di si është kënga? Si është? Po leje më për se s'dorim të kënu. Jo, leje, leje se na bën kë YouTube copyright. Copyright. Po. Jinx. Krio. Kërhedi. Të copyright, copyright. U ja, ose njanit. Okej, hodha tre veta, do më thënë, shkova të tre veta, po më ai që atë që po hidhja i Po mori. shtiva ai unë me njanin vete, në po keq me po, të hedhi. U, harrova. Sa fola. Eh? Të ta shohësh në video. Të vërtetën. A t'ja fus kokën kokë ti me vesh, a është ky double që është ky. Y, jo, jo, le, le. Si ja fus. Nuk do ja fus. Kur të bëjmë 1000 subscribe, 1K subscribersa ose 5K subscribersa, face reveal. Jo, më burr. Po, vloga- Në 1000 kush subscribe sa me do po, bëjmë po, ndaj po, vlog, pra në 1000 subscribe sa do bëjmë ndaj vlog. Po pra, po vajti kjo video 1000 like, do bëjmë 5 video në një ditë. A do e bëjmë këtë challenge-in, ta bëjmë këtë challenge? 5 video në ditë? Po. A do bëjmë në lojrat që duan këto, pa lojrat duan këto në Roblox, Shkruani në komente. FIFA, Free Fire, por shkoni në komente. Ose edhe na i lojnë Roblox, na thoni ju. Po. Tani unë mund të lësë edhe këtë apo nuk kam kamerë kështu, kamerë Po. Përse kam në Tamam. Xbox, mund të lës, po s'kam kamerë, po gjatë kohës të kam e ble. Në me thënë lojrat që janë kështu në Samsung, atë Xiaomi, kuptoni? Telefoni. Do losim në telefon, jo, në tablet në fakt, derisa të blini kamerë. Kështu si je. Kur ta blej? Okej, iku Do ta njëri, blej. po- Edhe tani të skuadrës time si budalla që jam. Haj, s'ka gjë. Po ba po iku dhe njëri i skuadrës time, do me thënë jena dy. Kuj, a, ky ti e ky, që është i shnoshti. O, mos e hanga më duket. Opa. Po e hanga. Ue, Ue, e hanga një, e hanga dhe një dy skuadrës e, a fitut? Po, fitove ky. Fitut ju E apo jo? sakrifikova jetën për Qa i shumë çituar. që harrova? Ti ishte Blu. i blu. Gjim Erge. Do li me gjugrnut. These nuts. Ha, si ja bën ai? These nuts. Opa. Ja, got him, ha? Ne e bëjmë që në mënyrë shqiptare, shaj. U, e hangra më duket. Wow, Jo, kush? O kredo. Më vaj për zot të madh. A duhet me hedh këtë madhin, a duhet me më hedh mu? Po kur iko i, i madhi anë është i pa dashje, po oho, i bëri kështu. Oh, Po po da, po ky, kjo, pepyr, bër, gulta, është kjo, është rrëzu vetë, më dak. Sakrifikoje veten. Shko anash, anash, anash. E di as që do shkon të anë. Opa, hodhi veten e vetë, më duket jo. Ja. Është aq shumë i madh sa që nuk shoh dot shumë shpejt. Ito Po, më ba. dak. Biri, biri, po biri let qyli, biri let qyli, se pastaj e hangre. Opa. Opa, e hangri dhe ky djalë. Po normale se sheza e madhe është ajo, dak s'ke si miratit madhe. Prandaj kanë biri let qyli, se pastaj me i ra fort ikën për lesh. Hot potato. Ora mu fiksu këm gjë jetën se s'do të përmenja. E, ta keni të mbaj, ose jo, akoma kështu të bëjë. Le më për marrë një lloj kështu çubi që është ky. I shnoshti, i shnoshti. Boga mbi opa. Të ushtri njërin apo lesja të ushtri. Ore, kokom kok, kokom kok. I ka pjerdhu. Unë po të futem. Au hika. Oh, iku ky. Se diko hedha pas njanin se hedha, hedha vetën. O Kredo, e ke ti hot potato. Mu herë kur nisi loja mu duk si limon ai. Prit. Kur e pash për herë të më Ah. No. Fitove ai tjetri. O paska kod ca këtu e din? Oh. Pyesim chat GPT-n pastaj. Jo, nuk do pyesim chat GPT-n të në fund fare do ju tregojmë ca kode që mund i përdorni për Për lojë. Po, se i dim Edhe ca kode, unë i titullin? dim se Edhe Po. titullin kena me shkruajt të tregojmë ca kode për Knockout. Jo, po i O Krio. Po, lua. A më hodhë tja po më duk mu? Jo. Nje? Po Po da, jo. ky shoh njëri se ka është të shku, jo. Krishën FIFA, jemi në team zata. Po ta di. FIFA se unë e shoh ka është të shku kjo. Po normal se e ke shoku budalla. Oh, pse është me team sa mu s'm del ngjyra. Po ka ta di unë se del. Ti je me atë djalin me pijame, atë pinguinin me pijame. Po, pse jemi me team za? Po. Edhe unë të shoh o kret, pas kam qenë në Teams me ty. Ta shoh edhe unë që Apo gjetë. s'kam hodhën. Po të ovi ky. Jo, mos ja fut kokën kokë ati. Jam të ja fut kokën kokë gjasme. Ah, gjatë. Pa i sta shef ti, o budalla. E di. Ah. Aty futem kokën kokë. Kam një ide. Nuk e di a do punoj, po... Hajde, zoti Ah, Çalla, bubblegumi. Ah, mirati bubblegumit edhe pastaj mirati. Ja, ike. Ah, jo, s'ike. Plum. Ah, da të bërë shumë pak fuqi. Shëndet. Do të them po e ku kam prit rëndë e vret. Tu më shëndet paç. Tera te shtëpia. E ka në shtëpia, po dhe shëndet paç tash. Një, ore ko, unë jam të shku anash këti, ose jam e di Po, unë të shoh, da. Jo, se kam e qa shoku jot pastaj budalla. Budale, halli këti miti. Ah, budale, budale. Futja kokën kokë, krer. Ik, mami. Rritja fuqin, rrite. Jo. Me ta rraj me gjithë fuqi pastaj ty. A shef se nuk bjen? Mos. Jo, nuk ka mundësi, si? Varil. Okej, si, po kjo ishte fundi i video, shiheni një video. Jo. Hajde. Ishalla bëhem unë gjugër these nuts. Ha, më dak se Okej. s'u bona unë. Okej, më qa fut kokën kokë, se kam mira unë. Dhe pastaj ti është ty kam unë. Oh, oh. Le, le. E hodhëm. E hodhëm. Viku. Jo. Jo. T'ja fus kokën Edhe kokë, edhe pse është larg për zotin. Edhe unë jam të rras kokën kokë, shive ku jam. O da kam mira Unë të ka të magjistarit. Ta dini. E di. Ah, Oh, është Viku. marrë. Ha, se hodha. E hodha. Hodha dhe vetën. Jo. E hodha. Po mirë, prapë se prapë fitum. Apo jo, s'fitum. Po, fitum. Apo Po s'fitum. fitum, a e hodhëm. Po pra hodhëm, po s'mora ne i... Pra, po a fituam, Ah, okay. a fituam se do ta gjejmë këtë në videon tjetër dhe miru pafshim këtë. Pse mër? Pra, më do që më në. Ah, s'ka do më jo. Video Jo, më mu, jo, mu, vetëm jo, pra mu. punë. Opa. Hot potato. Jo, Është hot kesh ku ti bi hot potato. potato. Up, Uau! miru pafshim. Shika. Ja rras këti. O da, ka ta ndrojmë Po, ma këtë, tani, rrafon, ata ndrojmë po, këtë po. pingun, pingun të na sjell fatzi. Po, pra. Unë do marr E, ma mend se ishim të lyt me një shok, pa i zdi kështu, nuk di as anglisht as i gjë. Edhe i tham ne ka ngjyra e ke penguinin ja bon jam i zi. Jo, i tham ne ishim të rrit timsa edhe ishte i kuq i Le, le, se shpjegojmë. Ishim të lyt shumë me që është me shok, a kupto, Me skuadra. me teams, po, me skuadra. Edhe tani, edhe ishte skuadra pra sikur është tani, e kuqe edhe blu. Edhe ai më duket ishte skuadra blu edhe ne e pyetëm kot. Qa skuadër je, qa skuadër je? Po ai kishte avatarin e zi, se tani Po pra sa ai kishte avatarin e zi, këtë pinguinin e zi, se sa e kishte nis lojën, e ja bone. Jam i zi. Dhe me thonë jam me skuadrën e kuqe, për shembull ose blun, ja boni jam i zi. Ne ndërkohë ishte apo si ishte ora dhe 11 të natës, gati kena qenë në shtëpi të qerë si budallenj. Ja kështu dy tem, se është njëri me të kuqe, njëri, o kreda jena ndryshe. Unë jam të ja fut shokut tim më prapë unë. O dak, aha, o jo më jemi në një njëjtë skuadër. Jo, më dak. Po, këto. Po, më dak, se edhe ti je e kuqe dhe unë jam e kuqe, apo të E. po, po, po. Ah, po je këtë çobi ti harrova. Thash se je ai ushtarit. Po. Je në Okej, do, bëne vetë vrasje. Do jam edhe këtë penguinin. Po, harrova se kam Salamim, skuadër. salamet tona. Ka ngjyre të bëhem, a të bëhem shef. Okej, da ke patë? Unë jam i smur nga zëmra, ti më thua mua. Që ka qenë ajo dak që e pyesin, ka ta diun që e pyesin ato të lajmet për dashurinë, ka ta diun për çfarë e pyesin. Unë jam i smur nga zëmra, ti më thua mua. A da kam i kushon, a disa lukse kopjat Altin Qokun që është ai? Ja bën, ta kisha ditë, unë kisha marrë patloken. Po e qenë edhe shpatullën, ka ta diun se është futbollist, edhe e nxjerr shpatullën gjithë jashtë, në uljanin krah poshtë, jetën lart, okej do. Fitu! Vërtet? Po pra skuadra jonë. E kuqa. Po, okej. E jo ma, është akoma kjo. Qa do bëjmë? Gjugërnut. Atja fusim FFA herë, se vetëm kështu Po gjugërnut. pa, pa, po pa, të gjugërnut. Vetëm gjugërnut ngelëm. Pra këta ngel në jungle, Bravo. këta ngel vetëm në jungle. Hm. E jena e njëjta skuadër, po, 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 Nuk kam me skuadrë. Se më... e di. Është të marrë kërë. Ja! Ishte kapi! Ja rasa është pumin ziva jetë! Breun, Breun, po ikim te Breuni. Po të ka që e mendova, apo jo, po. Qa budallaj, el, o, më gjujti. Opa, o, fillim, e, Po, do mo. bë, do bëhem polic. Do bësh polici? Po. Okej, qa do Po, ta, bësh ka kur... kuni kujti. Okej, të ke patë vitën, qa do bësh kur të rritesh? Një mërë të madh! E, qa skini, qa penguini të mbajmë, qa skina Unë do marr këtë magma, do marr këtë magma. Unë i e kem, e kam dhe unë. Kë magma? Një, ndonjë që e kam dhe unë, një tjetër. Jo, më dak mos e bëjmë një lloj. Po më ta ka bërë një lojë se kur jena në skuadër. Marrim këtë pra, këtë që është bronzë. apo? Rainbow. Bronzë. A ke rainbow? Okej, bëna të dy rainbow. Ose e di këta jere se pastaj në shajnë. Bëna, u po, neon bëna. Kështu E, or qa neon neon? orange, orange. E kam dhe unë, kam neon green, neon red, neon blue. Vetëm neon orange purple, kam, neon orange. Okej, s'po du edhe unë neon orange. Fitovi një milion. Orangutini janë afafini. Jam të ikë edhe pak gol treshi. Flori Klora, unë jam të ike dhe pak gjeje. A jetë e silver ti? Po. Silver treshi. Po pra, Silver Treshi rriti 2 grada. Si 2 grada. Jam të vajt Emerald Treshi. Oh. Po. Okej, do mos ma le mu pataten. E hodha njonin. Sui. O dak sa lukse paska skini njoni, ka i pinguin është i Leila, a shef? Hajde e hedhim, unë jam të shumë nga njëna anë, shumë nga ana tjetër. Opa. U, për se po të mbyti do jam unë. A, mo. A ti bim kokën, Hajde, kokën, hajde. Hajde. S'ka kanë me na ik. Kujdes o pasë pasaj po ik, u këm gjumë, unë pasaj e tjera. Unë jam të shkoj këti anash, që mos kaloj këtej, të shkoj këtu. A shef, këm le, le, se. Po jo me m'hedh mu, ma le mu këtë, ha? Më falë për zotin. E, ma raza mu kështu fitu unë. O ma pa, ai mu, ma pa, ai bo unë bo, nuk thjesht po më hedha im, më prek e ti, pastaj të prek aty, Aha, pastaj po, po. bo me tam. Pastaj bëm këtë, pastaj bëm atë. Po. O da ka vlogun, ndoshta e bëjmë edhe kur të blesh ti biçikletën e re. Po, se ma ka mbledh njëni. I vjet mm. Wow, Okej, o da. ergo, e mamës ato që kishte skinin e bukur? Okej do. Ta nxjerrim atë videon e atij burrit, ndoshta njeh, ndoshta ka ndaj fëmijë babin polic. Po, unë kam ikën, po kam vetë polici. E, të betojmë jam të vaj kokom kok, gze be vjetë të vaj Për kokom zotin e kok. madh, për kokë mami. Tani të të kok mami të ndërë të. Jo, pa ëndra. Mi ke pak anash, ha? Po unë isha në cep, ti s'ishe në cep. Exactly. Dhe, ku është të vaj ky teammate i jot, ama ma thuj. Ka ta di unë. Mama ma thuj, ta fitoj. Se ti ken e ka, dhe mos vetë një ka të gjithë. Një nuk është në skuadër me muaj. Ato Oh, vajtana, në skuadër ato me vajtana, ty, ato nuk vajtana, jetë- ato vajtana. Pa thash. Pra po në të vanë, arë tash marrë, e- arë të marrë. Jo, është të hik, është të tartë kokë në kokë, të tartë kokë në kokë. Dhe beti. Për zot madh. A është se të erdhin kokë në kokë? Da po ti po ti isha shku se nuk e dija që ishte kështu direkt, ishte të marrë dhe ashtu. Ti kisha shku nga, a di që duhet bësh kur tham cep, kur jenë cep, edhe po gjithë dhe tjetri kokë më kokë, nuk i bë dot gjatë, kështu që e futu për këtej, për nga ana që të biesh, dhe ta hedhësh edhe atë me vete. Fi. Pak më mirë të bish vetë sa me të hedh ai. Po. Pastaj e hedh atë tjetrin me atë rrugë. Ai njeri të bu... E hodha. Bravo, hiva! Hodha dhe unë patasje, dhe shtë hodha. A, shërqë. Pinguino, pingu, pingu. La, your phone is ringing. My Qa? phone is pinging. Asgjë. Mo, çfarë më do? Çfarë Aha, dil nga kjo, dil nga kjo, dil, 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 dil. Mos u dil. vuta FK. Pa dashje. Se pastaj s'lu. Portal hot potato. Unë do futem portal. E, e? Thash se e kisha unë të pra do do ja rasja nga njanit. Got me looking for it. Futu, futu aty në portal. Të portokalli. Mo, ko po do, jena një O, po jo, nuk jena asnjë të skuadër. Nuk kam me skuadra, Po, apo është? Jo, si në me skuadra. Të vapë, të thua. Kam unë patate, Milal. Pile keni të muqit, ma, gjuja man. Ja rasa njanit. E Ue! Ja rasa vetës, e di. A thash ja rasa njanit? Vetës, do me thënë, e kam pas për vetën. Okej, që e ke bo për të sytë italienit? Jam i çikalienosh, prandaj. E si thuj, bëj një dy lojra edhe pastaj bye bye bye. Na i loj tjetër? Qa? Po, bë, jo, bën dhe një dy lojra kështu në knockout Aha. edhe e mbyllim Si. që. Jo, po pritje pa i tregu ato kodet në fund nuk do ta mbyllim ndonjëherë. U, e vërtet, e vërtet, e vërtet, e vërtet. Unë e maj fjalën. Përse i kam shkruajt ca kode, kam shkruajt ca kode aty deli, do prit jam të i këti marr. Okej. Mirë? Jam të va FK. Jo, unë po los pa sa të vije Flerdi. Kështu që, yeah, super fare. A mund të marrësh diamante? Me atë kod? Më duket do ta hedh, apo ja. E hodha, e hodha. Si! Erdha prap. A i ke aty afër? Po jo tani, nuk do t'i bëjmë reveal tani, me i tregu tani. Çfarë the? Çfarë the? Nuk do t'i tregojmë tani, ka fundi. Po, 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 po. Thjesht mora fletën. Okej. Unë i kam bërë kodet, thjesht do ta tregoj dhe juve. Okej. Edhe mu, sa as unë që kam shkruar. Bë, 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 do ja fus në kokë në kokë tjerë. Ah, ky era kjo mapi imi preferuar, ma që se do më, pas e kisha i ma në A dushkë. është vënë ja futa kokë në kokë, ai në kokë në kokë mu. Unë e hodha atë, ai s'më hodhi do të mu. O, ergo tashi, gjë më e mirë ishte që të shkoje për çik nga mesi, po mos ik më shumë shpejt, se pastaj do ikësh ke e kuqja. Jo, s'ka gjë. Po jo ani, më prandaj ta shkoj nga mesi, e hangre tashi. Se ndoshta të vija ai kokë më kokë ti ngel ke e kuqja. Ja, sa s'ngeli ke kuqe. Ah. Unë them që ti do humbësh kjo. Këtë round. O do humbësh. Bëjmë dhe një lojë edhe pastaj themi kodet, mirë? Po, edhe i lojë. E ku shumë këto kodet tjerë, se unë as nuk e kam nërmend hiç se di fare sa. Kodet, janë kode që i përdor për këto këtu. Ura, po ku? Ma thuj, qa veni. E ke parasysh poshtë ke settingsat, shtyp settingsat edhe pastaj ke aty kodet. si të futesh Settingsat, a... Do shtyp settingsat unë? Po. Okej. E di se do më futet kokë për kokë, mu veç. E hodhëm. E hodhëm. Bravo. Që do filloj të kërsy. Sy, për pata. Tani do t'i tregojmë kodet. Bë, Po, bo, do AFK, do AFK. U bëra. Settings, e Tash ti, shtypa. kodi, Ah, këto anë kodi i settings. parë. Qa janë këto? Po, ore? jo, Po ku shkruhet? O da këtë po. O ka jo, kod, kodes, kodat. Ah, po. Tani gjitha me të mdhaja, do marrësh një skin. Gjitha me të mdhaja shkruaj B U N B U N D U N. B U N D U N. Eh, Po. Po. si e dhije ma thu? U B U N B U D N U N. D B B U N D U N. Po, po ky më duket se ka marru, se ka qenë ka ca kohë që është bërë. Për si ishte edhe herë B B Ma thuja për Ë, favor. nuk bëhet më ky kod jo se ka marruar, si kod është bërë expire. Se ka qenë në abuse. Po ju mëse ndoshta e ke bo ti ose kam bo unë. Ma thuj herë kod. Jo, po nuk e kam bërë ndonjëherë unë këtë. Jo, nuk është, ka ikë si kod. Se asnjëherë se kam bërë, edhe jo. Ka ikë si kod. Kod tjetër. Është D E L A Y me të mdhaja. D E L A Y. D E Edhe ky kod i ka marru. Okej. D E L A Y. Po ka marru si kod. Opa, kanë marru shumë kode. Po thuj herë kod ti. Është njëra love me të mdhaja, po dhe ajo ka marru. Love, kod ta provoj herë. Pas ka marru. Po pyet Chat GPT më mirë. Okej. Ndoshta dhe të njëjta t'jep. Po. Edhe kjo të njëjta të mëdha. Prej ta provoj një tjetër. T E M Gjitha me ndaja. T E M P L E T I L E S. Ha, ma kështu da. Lere sa kjo nuk bën. Ua, Se mos jetu në rrejtër. Do të madh jo i kam të... Okej. Do me thënë kemi një problem, as një kod nuk bën. Asnjë, asnjë. Ua! Për pak do gjej në njënin. Pyet Chat GPT-n edhe thuj për këti eventit të ri, thuj. Një sekond. E, u zoti madh. Vetëm një që të punoj, vetëm një thuj që të punoj edhe po. Pak në t'i knaqem me i kod, fantat. Pra. Ua! Asni? Një sekond. Eh? Asni, asni, asni. Prit pak edhe një tjetër kemi këtë fundit. Inshallah. Nuk po lënë asnjë kod. Prit edhe një kod e tjera. Ha. Hmm. A gjete? Jam të gjithë. Kë e të pyet? Të GPT. No, bo të GPT e jeta. Fiks. Edhe detyrat me chat GPT. Çdo gjë me chat GPT. Okej, shqipe, këna i problem, Okej. asë një kod Me nuk na e pa punon, mësusja, pa okej, me na e pa mësusja këtë video, na përjashtoj nga shkolla. Po, më po, po, si na do thonë asë i këtë keq, asë i këtë. Chat GPT, chat GPT. Po mirë, ne i bëjmë të detyra me ChatGPT edhe qa. Po mësusja ka të instalum për vete. Po. Tani, uh, t'ju tregoj sa lajme shqipe? Po shoh pak. Kam një lajm të keq, uh, asnjë kod nuk punon, as nuk ka nxjerr fare ai që ka bërë knockoutin kodet të reja, kështu që fatkeqësisht nuk ka asnjë kod. Po shpresojmë që jemi që jeni kënaqur me këtë video. Mirupafshim. Mirupafshim.